Marklen Haka është ndër personazhet e botës së krimit më të spikatur në zonën e Niklës, i njohur për aleancat por edhe hasmëritë krijuara në po të njëjtën territor. Së fundmi ai kërkoi nga drejtësia pas urdhër arrestit të nxjerrë nga SPAK në maj të këtij viti, pasi akuzohej për vrasje të mbetur në tentativë ndaj mikut të tij të dikurshëm Durim Bamit, pjesëmarrje në një grup kriminal dhe armbajtje pa leje. Zbërtimet e komunikimeve në rrjetin Sky ndorën zbuluar planet që Haka bënte për eliminimin e Durim Bamit për interes të Arbendokës. Haka është në skedaret e policisë në shumë ngjarje, dyshuar si autor e herë të tjera si mbjetuar nga atentatet. Në vitin 2019, ai u qellua me breshëri nga persona të panjohur në derë të shtëpisë së tij në Nikël. Nga ky sulm me armë, ai mbeti i plagosur, ndërsa halla e tij, Shpresa Basha, ndroi jetë. Ai shpëtoi edhe një sulm me armë në qershor të vitit 2022, po në Nikël, ku mori dëmtime të lehta. Ndërsa në janar të vitit 2022, ai u prangos nga RNEA pas një operacioni që çoi në arrest 19 persona, por sërish u lirua. Haka ka përfunduar për herë të parë në pranga kur ishte 20 vjeç, i dyshuar si autori vrasjes së biznesmenit Nadien Zenelit në vitin 2011, por i fitoi lirinë muaj më vonë për mungesë provash. Më pas peshën e prangave e provoi në vitin 2018, ku arrestua dhe bëri një vit burg për armbajtje pa leje. Marklen Haka kishte përplasje me Gentian Bejtjen të vrarë pak muaj më parë në derë të shtëpisë, i cili më herët po ashtu ka qenë shënjestër i disa atentateve të cilat kanë mbetur pa autor.